Me Klodian Alarin do t'lidhemi tani drejt për drejt. Regjia më njofton nëse është Klodi gati. Po, Klodian Alarin është në Durrës, është tani përsëri në lidhje të drejt për drejt. Klodi, linja për ty. Po më cita përshëndetje sërish, atëhe ndodhemi drishtu në zonën e Kënesës, aty ku që në mesit të shkatruar të e tërësish cilat e kapë që e familje Sala, ku e në gjendur brënda të tre nëntë pjesar të tre familjeve, janë duke u zhvilluar kërkime intensive dhe grupet e kërkim shpëtimit janë duke për maksimumin e tyre për të ndjerë nga rënojat. Pjesëtarët e këtyre tre familjeve, të cilët për fat të keq tashmë shpresa se mund të ketë të mbijetuar në mesin e tyre janë shumë të pakta. Në fakt për gjatë një operacioni kërkim shpëtimi që zgjati thuajse afro 10 orë është bërë i mundur të ndiret i gjallë nga rënoja, djali i familjes Lala, Ram Lala, është një operacioni vështirë në fakt që ka zgjatur mjaft në kohë, por nga ana tjetër nuk ka informacion për 6 pjesëtarë të tjerë të këtyre tri familjeve në fakt të cilët vjojnë të jenë në trupat e tyre poshtë rënojave, theksoj që prej kohësh në fakt, prej shumë orësh nuk kam asë një kontakt mes këtyre personave të cilët konsiderojnë të zhdukur për momentin dhe grupeve të kërkim shpëtimi, si ku se ju i shikoni nga këto pami janë forca të ushtrinë shqiptare, të ndimuara nga forca të ardhura nga Kosova, nga Macedonia, por edhe nga Italia të cilët po bëjnë përpjeket maksimale për të ndjerë nga rënojat personat të cilët konsiderojnë të zhdukur dhe në këto momente. Duhet të kësoj që dy personat të tjerë e moshuara e familjes, se cilë ishte dhe gjyshja e të paktën 5 fëmijëve të cilët dyshohen që janë pa jetë në rënoja, sepse sikur se teksova më herët grupet e kërkim shpëtimit nuk kanë asnjë të dhënë për ta dhe nuk kanë asnjë kontakt me këta fëmijë ku dy prej tyre janë vetëm më pak se 2 vjeç në fakt janë binjak, janë motër dhe vëlla, në rënoja kanë ngelur edhe nëna e tyre si dhe vllai dhe motra. Grafiksit më kanë konfirmuar që në orët e para të mëngjesit kanë arritur të ndjerin të pajetë gjyshen e fëmijëve bashkë me njërën nga mbesat e cila është vetëm në klasën e parë. Ata kanë tentuar të dalin nga banesa, nga kati i dytë i banesës konkretisht, dhe në momentin që janë afruar tek dera kryesore janë shkatruar janë goditur nga një bordur betoni dhe për pasoj kanë gjetur vdekjen. Janë arritur të ndiren trupat e pajetë të tyre dhe të tërgohen për në morgun e Tiranës, ndërkohë që 6 pjesëtarë të tjerë të këtyre tri familjeve janë në rënoja ende, por gjithashtu duhet konfirmoj faktin që i vetmi i mbijetuar deri në këto momente. Shpresojmë në fakt dhe urojmë që të rritet numri i personave të mbijetuar, por shpresat tashmë janë shumë të pakta dhe nga mënyra se si po punojnë grupet e ekipit pra të kërkimit shpëtimit, të lëmë të kuptosh se në fakt këtu nuk ka shpresë më për të mbijetuar, por janë duke u munduar që të ndjerin sa më shpejt nga rënoja të gjithë personat të cilët gjenden poshtë këti grupi inertesh që është shëndrua në fakt që vijë në i grumbull inertesh që rrethorës 12. Në fakt, Vila ka suar të mësime të rënda që me tërmetin e parë, pjesëtarët e familjes pamashtisht sirjes përndim nga fëqinjë të tyre nuk kanë pranuar të dalin, atë janë mbledhur nga të gjitha katet në katin e dytë të banesës, duke qëndruar aty të gjithë të bashku dhe në momentin që është regjistruar dhe tërmeti më i fort, goditja ka qënë fatale, vila është kësyer në fakt tuaj se për mbrys për të shkatruar më pas në orën 12. Janë këto panet e fundit që vinë nga zona e Kënetës, janë këto informacionet më të fundit për fatë të keqë, nuk kemi asnjë të dhënë lidhur me 6 personat e tjerë, pamarësisht se grupet e kërkimit janë duke bërë të pamundur të paktën të ndjerin nga rënoja trupat e pajetë me qëllim që të ketë, është ankë një cita duhet të thëmë, ka ankë, ka dhimbje, ka lot në familjarët, të gjithë personat e afërm nuk kanë vizur qofte dhe një moment nga ambjentet e jashtme të kësaj vile, duke qëndruar dhe duke shpresuar moment pas moment ishte në base nga rënoja do të vinte një zë për ndim, i bet një zë ishte aji Ram Lalës i cili i kam bjetuar tragedisë të rëndë, është i vetmi nga personat që ndodhe në përfil që mundi t'ja dalë dhe në fakt me ndihmën e ekipeve të specializuara ai ka rritur të dalë shëndoshe mirë dhe është transferuar ndonëse në gjëndje të traumatizuar dhe mjaft i shokuar është dërguar për ndihmë mjekësore në spitalin e traumës, por ndërkohë nuk ka asnjë të dhënë për motrën e tij, gjithashtu
minorene, të paktën nga informacionet paraprake, sepse edhe policia nuk ka konfirmuar moshën e vajzës, të vetmit të cilët nuk janë ndodhur në vil, janë baballarët e fëmijëve të cilët janë gjendur në emigrim dhe nëna e Ram Lalës, e cilë është gjendur në mbrëmjën e kaluar tek motra e saj për një vizit shëndetësore. Kjo është situata këtu, grupet pritet të punojnë për gjatë gjithë orëve në vim edhe gjatë natës, janë ndezur projektorët, ka atër një grupë së fundmi nga Maqedonia, një grupi specializuar për ndërhyje në raste dhe situata të tila. Pra Klodi, edhe pse në fakt nuk duhet të bëjmë parashikime në tilla raste, duhet jemi shumë të kujdesshëm. Numri i viktimave deri tani është 21. Me këtë situatë që është disi të pashpres, apo jo? Sa mund të rëndohet bilanca? Ja, vetë grupet e kërkim shpëtimi që deklaronë që për sa kohë ka që nga ora 10 që nuk ka më asnjë zë nga brenda, asnjë kërkesë për ndihmë, ata në fakt janë duke shpresuar, por duke qenë se vila është thuajse e fundosur, pra të gjitha katet janë barazuar me tokën, sipas grupeve të kërkimit janë shumë të pakta. Megjithatë, ne kemi shpresuar dhe uruar gjatë gjithë kohës që nga kjo familje, nga këto tre familje në fakt janë një trunk familjar, janë tre vlezër bashkë me nënën e tyre dhe me familjen që jetonin në të njëjtën ndërtesë, një ndërtesë ndërtuar pas viteve 2000 që ishte mbijetuar pa asnjë problematik tërmetit të fuqishëm të muajit të shtator, por me këtë për fat të keq kjo duhet thënë, tashmë nga momenti në moment shpresat po shuhen. Sigurisht që shpresat vese fundit, por nga ana tjetër grupet e kërkimit janë duke shpejtuar në punën e tyre për të larguar sa më shumë, janë katër soleta njëra mbi tjetrën, që do thotë kanë bërë e ka pamundësuar ndërhyjen më të shpejtë edhe pse kanë ardhur ekipe të specializuara sikurse theksova nga Italia, Maqedonia edhe Kosova, madje më herët në operacionin për shpëtimin e djalit 17 vjeçar erdhi edhe një grup i specializuar për ndërhyrje në minjera në raste avarish apo ku ka shembje brenda tyre. Në fakt një operacion i vështirë që e bëri të mundur ta nxirrnin të gjallë 17 vjeçarin në gjendje shumë të mirë. Ishte një operacion mjaft i vështirë dhe që nuk lejonte gabime nga ana e grupeve të kërkim shpëtimit, por tashmë pret janë shuar prej kohësh, urojmë dhe shpresojmë që në një pjesëtar tjetër i këtyre familjeve të jetë i gjallë, por tashmë autoritetet po punojnë me të gjitha rritmet, paktën të nxjerrin trupat e pajet nga rënoja, sepse edhe ky është një mak në vete, një vëzim shumë e madhe për familjarët që nuk kanë atë çfarë të thonë dhe nuk kanë më fjalë për të thënë askujt. Ata janë të zhytur në çdo vendimje, të paktën që në orët e parë të mëngjesit dhe sidomos rreth orës 12 kur zila u shkatrua tërësisht dhe u shem në sytë të gjithëve. Faleminderit Klodi për gjithë raportimin dhe për cilën e informacioneve më të fundit, edhe pse janë momente shumë të trishta, orë të trishta për gjithë ata persona që më shumë se kur tani kanë nevojë për ndihmë. Ne shpresojmë shumë që mos rëndohet shumë bilanci i viktimave, por gjithsesi do të presim deri në fund, deri ku të përfundojnë proceset apo operacionet e kërkim shpëtimit.